Kemi dëgjuar kështu dhe Selindion me këngën The Power of Love. Ndërsa do të flasim për një studim të vitit 2016 të botuar në një prej revistave ndërkombëtare, ku gratë e moshës 45 deri në 55 vjeçe dolën më shumë nga burrat në çdo detyrë që u ishte caktuar në lidhje me kujtesën, duke dëshmuar disi se gratë kanë një kujtesë më të mirë se sa burrat. Studiuesit zbuluan gjithashtu se kujtesa ulet te gratë ndërsa ato hyn në menopauzë, duke treguar se si mund të ketë një mekanizëm hormonal pas kujtesës më të saktë të grave. Ulumtimet e kaluara kanë treguar se gratë i mbajnë mend ngjarjet më mirë se burrat në të kaluarën dhe kjo njihet si kujtesa episodike, e cila përfshin gjithçka nga njerëzit që një person ka takuar deri tek vendi ku ka vendosur qelizat e tij në të kaluarën. Ndërsa problemet e kujtesës mund t'i atribuohen shumë gjërave të ndryshme, duket se ekziston një konsensus solid shkencor se gratë në përgjithësi ka një aftësi më të madhe për të kujtuar gjërat nga e kaluara se sa burrat. Por, një pyetje është, pse femrat kanë memorie më të mirë se sa meshkujt? Ndërsa në fakt ka mënyra për të përmirësuar kujtesën tuaj përmes stërvitjes dhe dietës, ndryshimet në kujtesë midis burrave dhe grave duket se janë për shkak të pranisë estrogjenit tek femrat. Një studim i botuar pikërisht në një nga revista ndërkombëtare zbuloi se aftësitë më të larta të kujtesës së grave ishin të forta në moshën e mesme, por bëhen shumë të ulta pas menopauzës, një periudhë gjatë së cilës nivelet e estrogjenit pritet të bien për shumicën e grave. Dhe sipas shoqatës amerikane psikologjike, estrogjeni mund të përfshihet në mbrojtjen kundër shumë probleme të ndryshme njohëse, duke përfshirë edhe sëmundjen e Alzheimerit madje, edhe mund të luajë një rol kyç në ruajtjen e kujtesës së qartë. Kjo mund të jetë për shkak të acetilkolinës, një kimikat i trurit që është kritik për kujtesën, ndërsa estrogjeni nxit prodhimin e një enzime që trupi juaj ka nevojë për të sintetizuar këtë kimikat. Ky mund të jetë ndoshta edhe sekreti i kujtesës më të saktë të grave, veçanërisht në vitet e tyre para menopauzës. Do të jemi tani me grupin Orkestra dhe bashkëpunimin e tyre me MC Creation.